Ishtë deputeti e Partijës Demokratike Belind Këliqi bëri publik të të shtun. Dokumentet që si pas ti janë fshehur nga spaku me qëllim për të mbrojtur dhe amnistuar Erion Veliajn lidhur me afirën e djekësave. Në konferencën e përbashkët me kreun e Partijës Demokratike Sali Berisha, Këliqi deklaroi se firma Erion Veliajt tregon e zezën mbi të bardhë se ai është përgjegjës kryesor për vjedhjen e inceneratorëve, por spak refuzon të shoh. Po me sa duket, spaku ende nuk arrin të shoh firmën e Erion Veliajt, që në fakt ka ndruar të gjithë fatin e koncesionit të inceneratorit Tiranës. Mjafton të kjo shkres që të pak të nësot spaku të kishe ngritur akuz mbi përfituesin real të inceneratorit Tiranës. Nëse spaku nuk ka parë firmën e parë të Erion Veliajt, mjafton të shifte firmën e ti të dytë, ku vetë Erion Veliaj shprejet në kontrat me firmë, pra vion të marrë angazhimin për të paguar 29 euro për ton pa të vëshë për një proces që nuk kryet, pra kjo e qënë dhe shifrën e kësa afere nga 430 milion e 1 miliard euro për 30 vite. Këliqi publikoi dhe korespondencën e Ministres e Infrastrukturës Belinda Balluku me Erion Veliajn, ku si pas tish je qarë që kryebashkiaku bajti peni qëllimisht në mënyrë të kundralish me projektin, edhe pse në djeni që kompania e djekësit nuk existonte. Në këtë shkres, Belinda Balluku rendit disa shkresa drejtuar Erion Velis për vlerësimin e pjesmarjes në mbledhjet e një ZP-s të stafit Bashkisë Tiranë. Pasi incinerator në landfillin e Sharrës nuk ka. Situata bëhet edhe më e qartë në shkresën tjetër që administratori shtetëror i dërgon Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë derim tani 130 milion euro të hedhura në landfillin e Sharrës në inceneratorin Fantazm rrezikohet seriozisht të shkojnë të gjitha dëm. Me urdhër direkt, verbal apo të shkruar të Erion Veliajt, është bllokuar qëllimisht puna në njësinë e zbatimit projektit. Me veprime dhe mos veprimet e ti, kryetari Bashkisë Tiranë, Erion Veliaj, ka kryer një sër veprash të rënda penale. Ndërkohë edhe arrestimi dy drejtorëve të bashkisë nga spak për Këliqin është 5 muaj vonuar, pasi përfshirja e tyre ishte dokumentuar që në dosjen e GJKO-s në muajin korrik, Këliqi kërkoi spakut të hetoj pronarin e vërtet të djegësave, Erion Veliajn.